É testemunho vivente, tinha que estar antes de par, e este tema se sai, também é reagir em público, por isso a acusa de vietra a tericila que tu, gabalt hedhësit e vjetër, dhe të rinjë në këtë salë. Unë të shumë taj që më presi në lidhje me sfidën e kësaj qeverie dhe timen personale për forcimin e rendit dhe sigurisë publike, nuk do të mundësoj në ditët në vim që të kthej përgjigje për disa çështje të sejuara dhe të bëj replik me ata të cilët i përcjellin publikisht këto çështje. Jam plotësisht i bindur se pjesa e shëndoshë e kësaj politike dhe opinionit publik nuk ka nevojë për këtë shpjegimin tim sot. Jo vetëm sepse këtë e kanë bërë dhe herë të tjera, por i kanë shumë të qarta motivet e këtij sulmi të ulët politik. Ndaj po e bëj sot, duke shpresuar që kjo do të jetë era e fundit dhe si detyrim ndaj çdo lloj opozitari që ka dëshirën dhe vullnetin për të parë të vërtetën, ashtu sikurse ajo është. Keni ndërmarrë ndaj meje një sulm të egër personal, bazuar në histori të filluar 15 vjet më parë dhe për të cilën unë disa herë kam bërë publike faktet dhe qëndrimin tim. 15 vjet më parë në 2012, kur unë isha ministër dhe ju opozit e ngritët për herë të parë publikisht të akuzë, jam përgjigjur për mes një deklaratë. Në 2010, kur ju ishit në pushtet, njëri kryeministër dhe tjetëri dora vetë ministri i brëndshëm i asaj kohe, më sulmuat si kundërshtar, opozitar, për sërimet e njëtin avaz, vllai dhe tashmë shkuar aty. Pikërisht 7 vjet më parë, në 7 tetor në këtë sallë, unë si opozitar, ju përgjigja, këtu nga kjo foltore, akuzës tuaj si pushtetar, çfarë kam patur për të thënë, i kam thënë të gjitha aty. Lexojeni. Ju prej 8 vjetësh ishit në pushtet, i kishit të gjitha mundësit, si kryeministër dhe si ministri i brëndshëm, të provonit akuzat tuaja dhe të ndëshkonit ashpër me policinë, prokurorinë dhe gjykatën tuaj. Nuk besoj se i falet familjarët e mi, se mua jo. Përsëri 6 vjet më vonë, ju rikthyet këtij avazi vjetë në kulmin e reformës në drejtësi. Çfarë nuk that për ta bërë sa më ndërkombëtare akuzën tuaj të vjetër? Ju vazhduat avazin dhe unë reformën dhe rezultati dihet tash. Filluat përsëri të njëjtën akuzë si vjet në mars, kur u bëra ministri i brëndshëm. Tha çfarë ju nxori goja e ligë për 2-3 muaj. Nga muaj maj i këtij viti ju opozitarët u bët pushtetar në dy ministrit kryesore të ligjit, në atë të brëndshme dhe në atë të drejtësisë. Ministrat të cilat u emëruan personalisht nga kryetari juaj. Dhe janë të dyja ministrit ku janë faktet dhe provat kombëtare dhe ndërkombëtare, nëse ka të tilla. Po çfarë ju bët ju këto 4 muaj? Si nuk u gërmuat xhanam dhe ti zbulonit? Ku kishte rast më të mirë se sa të më kryqizonit me fakte dhe prova si pas jush? Dhe asë më shumë dhe asë më pak, jo vetëm kryetari juaj, por dhe asë kusht tjetër, i veshur si ky, edhe me mandat ligjzbatuesi apo moral bërësi, nuk mund vendos mua në këtë akuzë apo përgjegjës. Për çfarë i ka ndodhur apo mund t'i ndof një pjestari të familjes sime, cili do prej tyre që ka pasur, ose mund të ketë në të ardhmen një shkelje ligji, është madhor dhe ka gjithë përgjegjësinë ta vuajë atë sipas ligjit. Dhe as ai dhe as kusht tjetër nuk mund t'i jap më shumë ngarkesë se sa ligji vetë jep. Edhe nëse për një moment do të ishte plotësisht e vërtetë çfarë në mënyrë të ulët më akuzoni, unë kam gjithë të drejtën legjitime të pyes. Kush përgjegjësia ime njerëzore dhe politike në lidhje me këtë çështje sa për ligjore asnjë mund të bëhet fjalë. Unë jam në politikë prej rreth 20 vjetësh. Jam i gatshëm të përgjigjem për gjithçka bëje sillem në raport me interesat e vendit tim, me kushtetutën dhe me ligjin. Jam i gatshëm në çdo kohë të përballem me përgjegjësitë e mia. Unë nuk kam ndërmend të merrem me replikë për avazin tuaj të 15 viteve, avaz të cilët e përsërisni sa herë shtrëngoni të më sulmoni mua politikisht. Është hera e fundit që e bëj këtë, zoti Gjafa, dhe mora këtë të gjatë të reagoj ndaj hedhjes suaj. Nga ana tjetër, ju siguroj se do të bëj me përgjegjësinë e ligjit dhe me përgjegjësinë time morale detyrën që më është besuar. Faleminderit.